potrebno pod jedan raspisivanje i održavanje slobodnih. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić njoftoi këtë të shtunë se kanë nënshkruar marrëveshjen për rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak me një afat kohor prej 75 ditësh. Besoj se të gjithë e kuptojnë se sa shumë kemi nevojë për një ushtri të fortë, se sa më shumë armë do të duhet të blejmë e të prodhojmë, sepse nuk është dëshira jonë që të sulmojmë askënd e as do ta bëjmë, por dëshira jonë është të pengojmë këdo që na kërcënon çdo ditë pa pasur frikë, shtoi ai duke mos specifikuar se kush po e kërcënon Serbinë. Ndërkohë, qeveria serbe në një seancë të posaçme miratoi një vendim sipas të cilit urdhërohet Ministria e Mbrojtjes që të fillojë urgjentisht procedurën për kthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak me një kohëzgjatje prej 75 ditësh. Kryeministri i Serbisë Milosh Vučević tha se synon që ky shërbim të nisë zbatohet në mes të vitit të ardhshëm, ndërsa lidhur me situatën në veri të Kosovës, kreu i qeverisë serbe tha se të gjitha ministrive u janë ndarë detyra specifike për të përmbushur masat e shpallura nga presidenti Vučić për mbrojtjen e serbëve në veri të Kosovës. Më herët, për të njëjtën çështje, ministri i jashtëm i Serbisë Marko Djuric mblodhi ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian, të cilët i vuri në dieni për hapat që do të ndërmarrë Beogradi për këtë çështje. Kemi nisur fushatën diplomatike globale të Serbisë për të drejtat e popullit serb në Kosovë, për shpëtimin e tyre dhe dialogun si mjet për mbijetesën e popullit ton, u shpreh Djuric pas takimit. Duke akuzuar kryeministrin e Kosovës për vendimet e fundit në veri, Djuric tha se kurti shkeli të drejtat kolektive, njerëzore, politike dhe ekonomike të serbëve.